Ju përshëndes të gjithëve shikuesa ABC News, unë jam Fabila Hoxha, ky është Newsaru, nisim me një herë me larmet, zgjati vetëm 60 sekonda votimi për heqjen e imunitetit të Sali Berishës në kuvend. Pa kapsola, një flakada nuk pengojnë dot votimin që la pa mbrojtje parlamentare, njeriu që shënoi tranzicionin 33 vjeçar shqiptar dhe qytetënin numëron drejt orët, drejt arrestit dhe hetimit për korrupsion. Kuvendi ka dërguar në SPAK shkresën për arrestimin e Berishës. Tensioni i opozitës nuk e spostoi dot pikën e parë të rendit të ditës. Zhveshjen nga imuniteti të ish kryeministrit. Deputeti nën hetim nuk pranoi ta merrte fjalën dhe të mbroi nga akuzat e SPAK-ut. Zoti Berisha do merrni fjalën. Raporti i Këshillit të mandateve nuk u lexua dot. Kuvendi kaloi direkt në votim. 75 vota pro. Kërkesa miratohet. Me 75 kartonve jeshil që zhveshën Berishën nga imuniteti, ishin 73 socialist dhe 2 deputet të Tom Doshit. Ngrit Ali Beaj, edhe pse kishte hartuar një raport edhe më të ashpër se i socialistëve kundër Berishës, nuk erdhi në kuvend. Bashkë me të, mungoi Basha dhe çdo deputet tjetër i PD zyrtare. Alatët e Berishës ishin në kuvend, por ata nuk votuan, as kundër ti, as kundër SPAK-ut. Mbështetje, megjithse zbet, i erdhi në distancë edhe nga Ilir Meta, i cili nuk shkoi tek Berisha, por foli nga kulla e tij politike. Kjo është pjesë e një programi për eliminimin e opozitës reale dhe instalimin e një opozite fasad që i bën fresk dhe shërbime këtij regjimi. Për sa më tako mua, s'kam pasur, s'kam në hirë në një loj shqetësimi të tilë. Ne përkrajmë çdo protest. Disa flakadan, një kapsol dhe sigurisht as flamunoka nuk ishin mjaftueshëm për të penguar kuvendin e Shqipërisë që në 60 minuta të zhvesh nga imuniteti Sali Berisha. Dita e tij e fundit si i forti politikës do të duhet të ishte historike për kuvendin. Por ajo që ngeli historike ishte fakti që Sali Berisha mori pas vetes të tërë Partinë Demokratike. Asnjë deputet i opozitës, madje as grupi i Bashës, nuk votuan kundër tij. Në këtë mënyrë, ata i bën Berishës edhe deri në fundit, e politikisht i qëndruan pranë deri në minutën e tij të fundit. Për ABC News, Ecion Akonomi, Kuvend. Dërgo, shkojmë njëherë në sirin e Partisë Demokratike, aty ku ndodhet në fakt edhe Sali Berisha. Ai vjen të jetë në seli, lidhim me kolegen Renata Shevroja. Ernet, të përshëndes edhe njëherë, që pras përfundimit të seancës, Zoti Berisha u pozicionua në selin e ti, në zyrën e ti, ndërsa pritë në fakt ketë edhe një vendim, lëvizjet që duhet bëjë SPAK-u dhe të gjithë organit zbatuese për të ekzekutuar të gjithë vendimin. Cilat janë lëvizjet nga Selia Blu? Lëvizjet nga Selia Blu janë që nga momenti në moment presim dhe daljen e Zotit Berisha nga Selia për t'u larguar, ndoshta në banesën e ti. Ndërkohë, më përpara ai ka zhvilluar takime me deputetët afër ti. Me sa kemi mësuar, është folur mbi situatën pra në të cilën ndodhet dhe me vendimarrjet që ai do të duhet të marrë, por nuk ka pasur përgjigje të qartë nëse Zoti Berisha, që është pyetja kryesore tashmë që ngrihet, do ta zbatojë vendimin e SPAK në momentin që ai do të merret, apo do të vendosë që të mos e zbatojë atë dhe do të ndërmarr veprime të tjera. Ditën e sotme patëm një protest të vakët para parlamentit dhe më pas është vendosur Zotë Berisha në godinën e Selis Blu dhe deri në këto momente vion të jetë aty, por kemi marrë sinjale që nga momentin në moment pritet dalja e tij. Do t'i drejtojmë edhe pyetje të kryesore tashmë që ka të bëjë pra me vendimin e tij, nëse ka një të tillë për ta ndarë edhe me të gjithë, nëse do ta respektojë atë vendim që do të marrë SPAK-u apo nuk do ta respektojë atë. Kjo është situata. Lëvizjet kanë qenë të pakta në selin e Partisë Demokratike, të vetmit kanë qenë deputetët me të cilët ai ka zhvilluar takime dhe gjithashtu edhe Zoti Flamur Noka, i cili vijon të jetë brenda selis. Këto kanë qenë lëvizjet, kanë qenë situata, tjetër ka qenë e qetë.
Dhe si pas zërave që mund vinë nga Selia Blu, për qëfar skenar është në vijim për flitet se mund të veproj, zoti Berisha? Ai do të ketë një deklaratë dhe sigurisht që është ai që do t'i komunikojë të gjitha, megjithatë, kush janë tezat që mund të qarkullojnë në Selin Blu, se çfarë do të bëjë më pas? Si pas informacioneve, nuk ka pas një komunikim ose një qartësim të vendimit që ai ndoshta e ka marrë për nuk e ka ndarë. I qëndron deklaratave të më parshme që i gjithë vendimarja ka qenë jo e liqme, pra ashtu si kundër e ka theksuar këto ditë, por edhe deklaratet i ti publike kanë qenë që ndoshta nuk do të zbatoj vendimin e spakut. Me gjitha të, ai e ka lënë një derë hapur për një vendimarje tjetër, duke thënë në deklaratat e ti publike se do të konsultohej me avokatët dhe do të vendoste se si do të vepronte. Kjo është teza e parë, pra pikpyetja e parë që ngrihet në këtë moment. Pikpyetja e dytë është se nëse zoti Berisha do të vendosë që ta zbatojë vendimin e gjykatës, i pritshmi është ai arrestit në shtëpi, ku do të qëndrojë ai? Do të vendosë që të qëndrojë në selinë e Partisë Demokratike, ku përmes qëndrimit këtu do të ketë mundësi të zhvillojë ndoshta edhe takime me deputetët, me grupimin e tij, me kryesinë e tij, apo do të qëndroj në shtëpi. Pra është edhe kjo një vendimarje tjetër e cila mbi të cilën ngrihet pikpyetja aktualisht. Kur do të ketë, me sa duket, në momentin që do të ketë një vendim të prerë edhe nga ana e spakut, pra kur do të merret vendimi, do të kemi edhe një komunikim nga ana e zotit Berisha. Ditën e sotme nuk është parashikuar një komunikim me media. Komunikimi është vendosur për ditën e nesërme në orën 11 ka një konferencë me gazetarët, ku ndoshta do të kemi përgjigje më të sakta dhe më të qarta dhe më të prera nga ana e tij sa i përket veprimeve që ai do të ndërmarrë në vijim. Ditën e sotme sërisht i qëndroi tezave të tij për të zhvilluar protestën në ardhmë, duke kërkuar angazhim nga strukturat e tij, por nuk ka një gjë konkrete përveç se protestës së datës 27 dhjetor përpara gjykatës së lartë. Atëherë, se më dole në shteg pikërisht me protestat e organizuara nga foltorja e zotit Berisha. Për gjatë gjithë sa periudhe, është artikuluar për mosbindje civile, është artikuluar për revolucion, për protesta. Në fakt, sot u zhvillua një protestë e radhës. Si mund ta përshkruajmë Erneta Shevroja protestën e organizuar nga zoti Berisha? A ishte ajo në pritshmëritë e kësaj forcë politike apo këtij grupimi politik? Dhe duke qenë se sot ishte një ditë vendimtare për zotin Berisha, qoftë si një qytetar i lirë, por edhe si politikan. Çka do të thotë që vëmendja apo reagimi të gjithë mbështetës së Partisë Demokratike duhet të ishte në Tiranë nivele? Si ishte sot? Se ti thua në raportimin tënd që në Selin Blu është qetësi. Ajo që mund të them sa i përket protestës është fakti, ajo çfarë u konstatua në përgjithësi pra nga atmosfera që na përcolli dhe nga gjithë situata që ndodhi aty, dukej më shumë si një protestë rastësore sesa një protestë e organizuar. E po e them këtë jo vetëm për shkak të numrit të vogël të mbështetësve të cilët erdhën dhe u përgjigjen thirrjes së tij për të zhvilluar protestë ditën e sotme, por edhe për faktin tjetër që përpara parlamentit ishte vendosur një podium, por nuk ishte një organizim për folësit se kush do të fliste. Qytetarët, ata të cilët ishin të pranishëm dhe ata që dëshironin të merrnin fjalën, morën fjalën, dhanë nga një mesazh dhe u larguan. Dhe i vetmi nga partia, nga grupimi i Berishës që foli, pra që ka dhe që ka një funksion në Partinë Demokratike, ishte zoti Luciano Boçi që është nën kryetari i grupimit. Dhe vetë fjala e zotit Berisha në fund dhe kjo ishte protesta nga fillimi deri në fund. Nuk pati as tentativa për të krijuar ndonjë situatë, ndonjë tension përveç një rasti kur zoti Berisha hyri në borin e parlamentit dhe bashkë me të tentuan të hynë edhe disa nga mbështetësit të cilët e shoqëronin atë, por kjo ishte vetmja gjë. Protesta e kësaj të enjte ishte, mund të themi edhe më e vakët se ajo e ditës së enjte, e ditës së hënë, edhe pse ditën e sotme do të merrej vendimi final dhe përfundimtar për kërkesë, pra për nga ana e parlamentit për t'i përgjigjur kërkesës së spakut. Ka qenë një protestë e vakët, por shkoi e tillë, e qetë dhe në pamje të parë të linte përshtypjen e një proteste më shumë rastësore sesa një proteste e mirë organizuar.
Rita Shevroja, ne do të kemi, do të shkëputemi në këto momente së bashku, po nëse Zoti Berisha del dhe ka një deklarat, do të na njofto, do të futemi me njëherë për të dëgjuar se çfarë ai ka për të thënë në ditën e sotme. Ndërkohë, SPAK, kuvendi më sakt, ka dorëzuar shkresën e arrestimit në SPAK, do të lidhemi me kolegun Ermal Via për të mësuar edhe procedurat që do të ndiqen në vijim. Ermal, të përshëndes. Berisha tani më në dorën e SPAK. Kuvendi ka dorëzuar shkresën, cilat janë procedurat, si do të vijohet? Fabiola, prej orës 13 në ambientet e prokurisë së posaçme ka mbritur posta në cilin ishte edhe shkresa, teksa u votua heqja e imunitetit të ish kryeministit Sali Berisha dhe lejimi në arrestimit. Tashmë, pasi kanë kaluar më shumë se 2 orë, prokuria e posaçme ende nuk ka dalë në një vendim duke u drejtuar me një kërkesë gjykatës së posaçme, pra kërkesa prokurisë së posaçme që kërkonte arrestimin e ish kryeministit Berisha nuk i është drejtuar ende gjyqtarës së posaçme Irena Gjoka, nga jo që unë kam mësuar në fakt, pritet që ditën e sotme të mos dorëzohet kjo kërkesë nga ana e prokurisë së posaçme, pra prokurorët janë ende duke vlerësuar në rast se do t'i drejtohen gjykatës me kërkesën e arrestit shtëpiak ndaj ish kryeministit Berisha apo atë të arrestit në burg. Duhet thënë në fakt se referuar edhe procedurave, prokuria posaçme nuk është se ka një kohë të kufizuar se kur duhet i drejtohet gjykatës. Ndërsa gjykata e ka një kohë të tillë në momentin që njihet me shkresën zyrtare të prokurisë posaçme që kërkon ashpërsimin e masës sigurisë për ish kryeministin Berisha, pra ose të arrestit në burg ose të arrestit shtëpiak, nga ai moment gjykata e posaçme ka 5 ditë kohë për të njoftuar seancën e radhës se kur do zhvillohet. E pikërisht në seancën që do të mbahet në gjykatën e posaçme, do të zhvillohet me prezencë të palëve, çka do të thotë që avokatët mbrojtës të ish kryeministit Berisha do të duhet të jenë prezencë në seancën ku prokuroria do të kërkojë ashpërsim të masës, pra ose arrest shtëpie ose arrest në burg. Në rast se do të marrim skenarin tjetër ku edhe avokatët do të refuzojnë të marrin pjesë në këtë seancë së bashku dhe me ish kryeministin Berisha i marr nën hetim me akuzën e korrupsionit pasiv, atëherë gjykata do të ketë detyrimin që të ta zvendësojë ata me mbrojtës kryesisht, pra me avokat të zgjedhur nga lista e shtetit. E më pas vendimit të gjykatës, në rast se gjykata do pranoj kërkesën e prokurisë, sigurisht që vendimi do t'i përcjellë policisë së shtetit për të kryer ekzekutimin. Sa i takon diskutimi në rast se do të kryhet, po themi, ekzekutimi në banesë, në të cilin ka deklaruar ish kryeministi Berisha apo edhe në selinë e tij, sigurisht që referuar kodit procedurës penale do të duhet të ekzekutohet në banesë, pasi aty është dhe vend banimi i shtetasit, i cili ndaj të cilit caktohet një mas sigurie. Në këtë rast, ndaj ish kryeministit Berisha sigurisht do të jetë banesa e tij që ndodhet në rrugën Mustafa Matoiti këtu në kryeqytet. Ermal Via, të falenderoj për raportimin tënd të drejtë për drejtë. Faleminderit. Mirë, jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, do ndalemi tek një lajm i fundit, është një postim në rrjetet sociale të kryeministrit Edi Rama sa i përket vendimit të gjykatës së posaçme për mosdhënie leje për betimin e kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës dhe nga leximi i këtij vendimi të arsyetuar, zoti Rama ka bërë një postim në rrjetet sociale ku thotë se shoku udhës të nënvizoj publikisht sa më poshtë. Mosdhënia e lejes për betim në kushtet e paraburgimit nga ana e drejtorisë përgjithshme të burgjeve rezulton përfundimisht një qëndrim korrekt ligjor, ashtu si kundër edhe refuzimi i gjykatës speciale ndaj kërkesës është qartësisht i lexueshëm dhe lehtësisht i kuptueshëm. 2. Fakti që kryetari i zgjedhur i Marës mbetet i tillë deri në fund të gjykimit dhe vetëm shpallja me vendim të formës së prerë do të përcaktoj mundësinë e tij për të betuar në rast pafajësie apo pa mundësinë e tij për të mbetur kryebashkiak në rast fajësie, është po ashtu qartësisht i lexueshëm dhe lehtësisht i kuptueshëm. Referimi nga ana e GJKK-s e ngërt që të krijuar në vazhdimsinë e përkohshme të detyrës nga ana e kandidatit humbës, përderisa faktikisht kryebashkiaku i zgjedhur mbetet në paraburgim, ndërkohë që kryebashkiaku ende në zyrë nuk e ka legjitimin për drejtuar bashkinë në mungesë të fituesit, e bën qartësisht të lexueshme dhe lehtësisht të kuptueshme nevojën e daljes nga ky ngërç përmes ndërprerjes së vazhdimësisë së qëndrimit në detyrë të kandidatit humbës bazuar në praktikat më të mira europiane për sigurimin e shërbimeve publike në bashkinë e Himarës. Si përfundim, ky vendim i arsyetuar i gjykatës së posaçme është një konfirmim i padiskutueshëm ligjor i çështjes Beleri si një çështje e drejtësisë,
asesie politikës apo kursesie organeve të qeverisë qendrore. Po ashtu, arsyetimi i këtij vendimi krijon një premis pozitive për adresimin e ngërçit të lartë përmendur. Mirë se ky postimi i kryeministit Edi Rama, sa i përket faktit që Fredi Beleri nuk është lejuar të betohet, ndërkohë ne vijojmë me të tjera zhvillime. Rrjedhja e gazit nga një bombël që përdori për ngroje i shkaktoi vdekje një 56-vjeçari nga Tirana. Ngjarja ndodhi në një hotel të Maliqit ku 56-vjeçari ishte akomoduar me një grua. Kjo e fundit është jashtë rrezikut për jetën. Një 56-vjeçar ndroi jetë mëngjesin e të enjtes pasi u asfiksua nga gazi. Ngjarja ndodhi në një hotel të Maliqit. Dyshohet se gazi rodhi nga një bombol që përdoroi për ngrohjen e dhomës ku 56-vjeçari ishte akomoduar me një grua. Era e rënë e gazit alarmoi stafin e hotelit, të cilët lajmëruan shërbimin e urgjencës. Bexhet Tresa dhe bashkëshoqëruesja e tij të dy banues në Tiranë u dërguan për ndihmë mjekësore në spitalin e Korçës, por 56-vjeçari nuk mundi të mbijetonte. Ndërkohë, 49-vjeçari është jashtë rrezikut për jetën, edhe pse vjen të jetë nën kujdesin e mjekëve. Në pyetje janë marrë pronarët e ndërtesës ku ndodhi ngjarja, ndërsa grupi hetimor, ngritur për këtë rast, mbrodhi prova për zbardhjen e shkaqeve. Policia e Rrëshenit ka arrestuar në dy operacione të ndryshme tre persona të cilët dyshohet se do të kryenin vrasje. Ata lëviznin me Kalashnikov me vete me fishek në fole gati për qitja. Tre persona të cilët dyshohet se do të kryenin vrasje u vunë pranë nga policia e Rrëshenit në dy aksione të ndryshme që u zhvilluan brenda 12 orësh. Bazuar në informacionet se dy shteta cirkullonin me armë dhe do të kryenin një ngjarje kriminale kundër personit, shërbimet e policisë kanë ndërhyrë dhe kanë kapur në flagrancë në hyrje të rrugës së Kombit, Vëllezërit, Preng dhe Besnik Gjoka. Ky i fundit rezulton person me precedent penal pasi më herët është dënuar për veprën dhunë në familje. Gjatë kontrollit fizik, Vëllezërve nga Mirdita, ju gjet një armë zjarri Kalashnikov me fishek në fole gati për qitje dhe një armë zjarri pushkë. Po në Rrëshen, policia ka arrestuar në flagrancë Nikol Kariqin. 66-vjeçari nga Mirdita u kapë me armë zjarri Kalashnikov me fishek në fole. Ndërkohë në Kurbin, ka nisur procedimi penal nda një personi pasi mbante armë zjarri në banesë. Gjatë kontrollit në shtëpi, aty u gjet një pushkë dhe municion luftarak që u sekuestrua në cilësinë e provës materiale. Ju ftoj të mbishni radion ABC News në valët 105.fm. Ju të përbicojni më rëfëllime dhe të shëndit. Në 105.fm. Në Durrës dhe Vlorë, autoritetet portuale kanë marrë masa për përballimin e fluksit të pasagjerëve ditët e fundit të vitit. Në Durrës kanë nisur lundrimet e dy fishta, ndërsa më në jug, në Vlorë, janë shtuar sportelet për të shmangur radhës e gjata. Fund viti shënon fluks udhëtarësh në portet e vendit, por për të shmangur radhët e pritjet, autoritetet kanë nisur marrjen e masave. Në Durrës prej kësaj të enjteje kanë filluar lundrimet e dy fishta. Taulant Alkja tregon se vetëm të enjten mbritën 2000 pasagjerë, ndërsa mijëra të tjerë, emigrantë dhe turistë, pritet të vinë për gjatë fundjavës. Që nga dita sot me kemi pasur mbritje dy tragjede me pasagjerë, numër pasagjerë të shtuar, rreth 2000 pasagjerë kanë mbritur ditën e sotme, duke pritur edhe në darë dy tragjede të tjerë, ditën e nesme po me 5 tragjede. Jam mirë, një deklaratë nga Zoti Berisha? Në takt vazhdueshëm me ta. Pres këshillat e tyre tjetër. Do ta njihni vendimin Zoti Berisha parlamentit të gjykatës? Ju e pat se cili ishte ligji. E pat, domethënë, cili do që lexon procedurën dhe shef një band antikushtetuese në veprim. Kjo është e vërtetë. Do të jenë hapat që do të ndërmarrë Partia Demokratike nëse GJKO-ja Partia Demokratike do të marrë çdo mas të jap përgjigjen e merituar Edi Ramës. Keni zhvilluar takime me deputetët sot. Çfarë këshillash i keni dhënë dhe për çfarë diskutuat? Po bisedat private nuk mund të jenë objekt. Do një gjë që mund të interesoj publikun. Po. Do të mlidhni forum me drejtuesin. Po sot o kur, nuk kam sekretun. O sot o kur,
Kjo është motoja. Reagimi nga deputetët, a aprovuan këtë kërkesë tuaj? I shkëlqyer. I shkëlqyer. Zoti Berisha, arresti, nëse gjykata merr arrest me burg ndaj jush, merr vendimin në shtëpi apo në seli? Tani çështje që do diskutohet me avokatrit. Mirë pafshim. Mirë, ishte edhe kjo deklarata e shkurtër e zotit Berisha teksa doli nga Selia Blu, shumë pak pyetjeve, por mos në asnjë pyetje nuk u përgjigj se çfarë do të bëhet me të, se ku do të pres ai vendimin e gjykatës së posaçme në lidhje me masat që do të caktohen ndaj tij. Dy masa janë, dy alternativa më sakt, arrest shtëpi ose arrest në burg. Këto janë pamjet që ai largohet nga Selia e Partisë Demokratike teksa ka qëndruar aty. Që në momentin që ka përfunduar protesta në ambientet e jashtme të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Mesa duke zotë Berisha do të largohet në shtëpi, është pyetur nga gazetarët se ku do të apres ai vendimin e gjykatës së posaçme, në shtëpi apo në selin, nuk është përgjigjur, ka kaluar interesimit të pyetjeve më të forta në fakt për këtë situatë me batut, është shmangur në fakt, nuk ka zoti Berisha një përgjigje sa i përket se çfarë ai do të bëj më pas. Kolegu im Ervin Leka ndodhet shumë pranë shtëpisë së zotit Berisha, është një ndër vendodhjet ku zoti Berisha mund të presi vendimin e gjykatës posaçme. Lidhim në këtë moment Ervin. Ju përshëndes, atëherë momentalisht ndodhemi pranë në hyrjes kryesore të banesës së zotit Berisha, i cili sapo ka dalë nga selia e Partisë Demokratike dhe të paktën siç kemi mësuar është nisur në drejtim të banesës së tij. Kujtojmë se pra Kuvendi ka dërguar edhe në prokurorinë e posaçme miratimin e kërkesës për zëvendësimin e masës së sigurisë për zotin Sali Berisha për sa i përket arrestit me burg apo arrestit në shtëpi. Ndërkohë deri në këtë moment e pra prokuroria e posaçme ende të paktën deri në këtë moment nuk është drejtuar gjykatës për të marrë një vendim nëse do të pranojë apo jo pra kërkesën e SPAK për sa i përket zëvendësimit të masës së sigurisë. Sipas të njëjtave burime, nuk pritet që të kryhet ditën e sotme ky dorëzim i kërkesës. Megjithatë, presim deri në momentet që edhe prokuroria e posaçme të dorëzojë kërkesën e miratuar tashmë edhe nga Kuvendi për heqjen e imunitetit të zotit Berisha, gjë që i çel edhe rrugën pra arrestimit apo ndryshimit të masës së sigurisë dhe kufizimit të lirisë dhe pritet që të vendoset ose arrest në shtëpi ose arrest me burg për Berishën, i cili edhe më parë nuk ka pranuar që t'i bindet edhe urdhrit të gjykatës për të detyrimin e paraqitjes në gjykatë para oficerëve të policisë dhe tashmë pritet që edhe Berisha të vijë nga momenti në moment në banesën e tij dhe ne nëse do të kemi mundësinë do e pyesim pra Berishën nëse do ta zbatojë, por deri në këtë moment ai e ka cilësuar si të palishëm edhe vendimin e Kuvendit, por edhe kërkesën e prokurorisë së posaçme ku edhe në komisionet pra kanë kundërshtuar edhe për sa i përket zëvendësimit të kësaj mase. Megjithatë, Kuvendi me 75 vota pro ditën e sotme e miratoi pra këtë kërkesë nga ana e prokurorisë së posaçme që i hap rrugë edhe zëvendësimit të masës së sigurisë për Berishën. Ndërkohë ai edhe u mbështet pra nga protestues dhe simpatizantë të tij që në fakt ishin të pakët në numër për sa i përket mbështetjes së tij, ndërsa më pas janë shpërndarë ku zoti Berisha për disa orë pra qëndroi në selinë e tij, ndërsa tashmë pritet që të afrohet pra banesës që besoj se momentalisht është duke ardhur dhe nga lëvizjet që un shoh pas shpinës së tij Ervin, nëse ti spostosh pak dhe besoj se do identifikohet edhe ardhja e zotit Berisha në banesën e tij, pasi selia me banesën e tij nuk janë fakt shumë larg, ndërkohë që Ervin banesa është edhe si adresa zyrtare që është pak një për dorëzuar edhe vendimet apo jo. Të paktën pra kjo është banesa që edhe SPAK njësi pra banesën zyrtare për të zbatuar vendimin dhe si që shikoni tashmë është afruar edhe automjeti i zotit Sali Berisha ku pritet të vendoset edhe pranë banesës. Ne do të tentojmë që të afrohemi për të marrë një prononcim nga zoti Berisha, nuk e di sa e mundur në fakt të rojet na kanë bërë me shenjë për të mos u afruar. Ndërkohë zoti Berisha do ta pranoni një vendim të gjykatës nëse pritet që të marrë një vendim për ju? Ju e patë që është një proces fundekryje antikushtetues, antiligjor. Unë nuk pres që të mos marrin vendim. Natyrisht kam avoketrit të cilët do të
këshillohem me ta dhe do t'jap përgjigje kur ta kem gati. Mirupafshim. Ky në fakt ka qenë një prononcim i shkurtër i zotit Berisha, i cili është shprehur se do të këshillohet edhe me avokatët e tij në rast se do të kemi pra një miratim nga ana e gjykatës së kërkesës së prokurorisë së posaçme për sa i përket zëvendësimit të masës nga ajo e arrestit në shtëpi apo arrestit me burg, ndërsa pritet që tashmë të kryej procedurat edhe prokuroria përsaçme për sa i përket kërkesës që tashmë ka marrë dhe miratimin nga kuvendi për ta dorëzuar më pas tek gjykata e posaçme e cila do të jetë pra gjyqtari Irena Gjoka që do të marrë vendimin nëse do pranoj kërkesën e prokurorisë së posaçme për zëvendësimin e masës së sigurisë për ish-kryeministrin Sali Berisha, atë të pra arrestit në shtëpi apo arrestit me burg. Siç e shikoni nga këto pamje, pra të vetmet janë makinat shoqëruese dhe të rojeve të Sali Berishës, ndërsa nuk ka as simpatizant por as forca policie në këto ambiente ku tashmë sapo hyri edhe zoti Berisha brenda banesës së tij. Ervin Leka, të falenderoj për raportimin tënd. Mirë, një shkëputje shumë e shkurtër, rikthehemi pas në studio. Mirë, jemi rikthyer në studio, vijo me lajmet. Aleksandër Vučić është i bindur se faktorët të një vendi të huaj kanë ndërhyrë në zgjedhjet së dielës në Serbi dhe thotë se shumë shpejt do të publikoj fakte. Megjithatë, presidenti serb kërkon nga opozita të zbatojë rezultatin e zgjedhjeve pasi votimet ishin të rregullta. Aleksandër Vučić, presidenti serb, deklaroi këtë të njëjtën se autoritetet e Beogradit kanë ndyshime serioze se në zgjedhjet vendore dhe ato të pjesëshme lokale që mbajtën të dielën e Serbi, ka pasur ndërhyrje nga një shtet i huaj. Vučić u shpreh se gjithçka do të sqarohet deri në fund vit, ndërsa e konsideroi ndërhyrje në procesin zgjedhor si një mënyrë brutale për të minuar demokracinë në Serbi. Do të ketë një deklaratë zyrtare për para vitit të ri, besoj pas krishtlindjeve. Ky letër do të dërgohet në të gjithë vendet e botës në mënyrë që të gjithë të kuptojnë se si kryhet një ndërhyrje e tillë në proceset zgjedhore që i përkasin një vendit pavarur dhe sovran. Presidenti serb hodhi poshtë raportin e OSB Odirit dhe deklaratat e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara që thanë se janë regjistruar parregullsi në procesin zgjedhor, ku përfshiheshin ndërhyrje dhe ndikimi paligjshëm në vullnetin e qytetarëve. Aleksandër Vučić deklaroi se zgjedhjet e 17 dhjetorit ishin më të drejta dhe më të pastrat që janë mbajtur ndonjëherë në Serbi, ndërsa i kërkoi opozitës të respektojë rezultatet. Unë respektoj 900.000 votat që ka marrë opozita, po aq respektoj edhe 1.8 milion votat që ka marrë koalicioni ynë. Vullneti i popullit ton duhet respektuar. Nuk kemi kohë për lojra fëmijësh. Gjithçka është në rregull sipas proces verbalit. Opozita në Serbi refuzon të njohë rezultatin zgjedhor të 17 dhjetorit dhe kërkon që të mbahen zgjedhje të reja. Por gjatë ditëve të fundit, ka pasur dhe protesta përballë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në Beograd, me qytetarët që akuzojnë institucionet për manipulim dhe vjedhje votash. Unë jam Arlind Isa, live nga Larisa në Greqi për Special Report. Ky është ABC News. Shtetet e Bashkuara e Amerikës po ndërmjetësojnë negociata për një armë pushim tjetër të konfliktit në Gaza. Synohet që luftimet të ndërpriten për një javë dhe të lirojnë 40 pengje, por Hamasi thotë se nuk do të pranojë asgjë tjetër veç përfundimit të luftës. Shtetet e Bashkuara e Amerikës kanë konfirmuar se po zhvillojnë negociata të rëndësishme për të ndërmjetësuar një tjetër armë pushim. Sa i përket luftës në lindjen e mesme mes Izraelit dhe grupit militant palestines Hamas. Megjithatë, gjithçka mbetet e pasigurt pasi Hamas thotë se nuk do të pranojë asgjë tjetër përveç se përfundimit të luftës. Ky propozim i Hamas është kundërshtuar nga Izraeli, por gjithashtu edhe nga Shtetet e Bashkuara. Tel Aviv thotë se nuk do të ndalen në luftën e tyre kundër terrorizmit. Sugjerimi i Izraelit mbi armpushimin e dytë është që luftimet të ndalen për 7 ditë dhe në këmbim Hamas të lirojë 40 pengje. Udhëheqësi i Hamas, Ismail Haniyeh, vizitoi Egjiptin të mërkurën për të biseduar me negociuesit e këtij vendi, pas më shumë se një muaj që nga vizita e tij e fundit. Agjencia e lajmeve Reuters, bazuar në burimet e saj, shkruan se po zhvillohen diskutime intensive për të kuptuar se cilat pengje mbahen ende nga Hamas në enklavën palestineze dhe se cilët prej tyre mund të lirohen. Për gjatë ditëve në vijim në Egjipt pritet mbërinë edhe profesues të Xhihadit Islamik, një grup më i vogël militantësh palestinez ky, që gjithashtu po mban disa pengje në rripin e Gazës.
Grupi militant palestinez Hamas dhe zyrtarët izraelit kanë refuzuar për gjatë ditëve të fundit që të japin më shumë detaje se në çfarë faze janë bisedimet për një tjetër armpushim. Lufta në lindjen e mesme që u provokua nga një sulm i Hamas ndaj Izraelit më 7 tetor, kalon të vrarë më shumë se 21.000 persona në radhët e të dyja palëve, ku mes tyre shumica janë civil të pafajshëm. Televizioni shtetëror në Poloni ka ndërprerë transmetimin pas një vendimi për shkarkimin e drejtuesve të tij. Qeveria e sapo zgjedhur e kryeministrit Tusk ka thënë se do të sjellë një qasje më të ekuilibruar në mediat shtetërore. Televizioni shtetëror në Poloni, TFP Info, ka ndërprerë transmetimin pas një vendimi të qeverisë së sapo zgjedhur që ka njoftuar shkarkimin e një sër drejtuesish në median shtetërore. Ministra e Kulturës thotë se shkak për këtë gjë është bërë pasi synohet paanshmëria, pavarësia dhe pluralizmi i medjave në vend. Donald Tusk, kryeministri i sapo zgjedhur, e kishte bërë të qartë nismën e tij për të depolitizuar mediat publike, një nismë kjo e cila u mbështet edhe nga parlamentin Varshav nëpërmjet një votimi të një rezolute. Kjo rezolutë bën thirrje ndaj autoriteteve shtetërore që të ndërmarrin menjëherë veprime që synojnë rivendosjen e rendit kushtetues, duke u dhënë akses qytetarëve në informacion të besueshëm. Opozita ka reaguar mbi këtë vendim duke organizuar një protest në selinë e televizionit shtetëror. TFP Info, televizion informativ publik, kishte mbajtur një qasje të ashpër ndaj Donald Tusk duke portretizuar atë si një politikan të pandershëm që ndikohej nga Gjermania dhe Rusia. Qeveria e sapo zgjedhur e Polonisë ka deklaruar se do të sjellë një qasje më të ekuilibruar në mediat shtetërore. Televizioni publik është një mjet mjaft i rëndësishëm i informimit në Poloni, pasi rreth 1/3 e qytetarëve ndjekin këtë televizion për të marrë lajmet e fundit çdo ditë, duke qenë se aksesi në transmetueset privat është më i ulët. Televizioni informativ shtetëror TFP ishte kthyer për gjatë viteve të fundit në një makinë propagande për qeverinë paraardhëse të Polonisë. Një gazetare dhe prezantuese televizive sfidon Vladimir Putinin duke i dalë rivalin në zgjedhjet presidenciale. 40-vjeçare do të dalë si kandidate e pavarur. Ish gazetarja dhe prezantuesja televizive Jekaterina Dantsova synon që të jetë rivalja e presidentit rus Vladimir Putin në zgjedhjet presidenciale që do të mbahen vitin ardhshëm. Në mënyrë që kandidatura e saj të zyrtarizohet nga Komisioneri Qendror i Zgjedhjeve në Rusi, Jekaterina Dantsova duhet të mbledh firmat e 300.000 personave deri në fund të muajit janar, duke qenë se ajo kandidon si kandidate e pavarur. Për të gjithë kandidatët që kanë mbështetjen e një partie, mjaftojnë 100.000 nënshkrime. 40-vjeçarja ka deklaruar se nëse vjen në pushtet, do të ndaloj pushtimin rus në Ukrainë dhe do të kërkoj që të lirohen të gjithë të burgosurit politik, duke përfshirë këtu dhe liderin opozitar Aleksej Navalni. Megjithatë, referuar konfliktit armatosur, ajo nuk përdori fjalën luftë, duke qenë e kujdesshme për të shmangur një ndjekje penale nga autoritetet e Moskës, pasi Kremlini referohet luftës Rusi-Ukrainë si një operacion special ushtarak. Ish prezantuesja televizive, e cila është nën e tre fëmijëve, ka deklaruar për gazetarët se nuk i friksohet sistemit të presidentit Vladimir Putin apo aksioneve kundër saj, pasi ajo po kandidon bazuar në të drejtat që jep ligji. Vladimir Putin, i cili ka qenë në pushtet që prej vitit 1999 në role si kryeministër apo president, ka urdhëruar arrestimin apo eliminimin e të gjithë rivalëve të tij politik. Maturantët e 10-s absolute nderojnë gjithmonë me medalje ari, këtë e shohin si një shpërblim për mundin dhe për kushtimin për dije. Gerta Vasku bisedoi me dy nxënës ekselent në Tiranë që kanë nisur studimet në degë të ndryshme. Marina Xhelollari përfundoi në qershor maturën me 10-a absolute dhe për arritjet e saj u vlerësua me medalje ari. Çmimi e bën të dihet krenare, ndërsa thotë se me punë arrihet gjithçka. Natyrisht ndihem shumë e vlerësuar, shumë e lumtur e gëzuar. Jo se është rezultat që nuk e prisja, një arritje që nuk e prisja, sepse për këtë arritje është punuar shumë fort gjatë të treja viteve të gjimnazit dhe jo vetëm. Çmimin ja kushton familjes dhe mësuesve të gjimnazit. Falenderoj pa mas familjen time, e cila ka qenë mbështetja ime më e madhe, ka qenë ajo shpatulla ku vendosja kokën kurdoherë kur ndihesha e lodhur ose e stresuar. Gjithashtu të falenderoja shumë gjimnazin tim, Sami Frashërin, që unë falenderoj shumë të gjitha mësueset e Sami Frashërit, drejtoreshën gjithashtu. Marina e studion për mjekësi, ndërsa të ardhme në shë në vendin e saj. Kam qef që të kontribuoj për vendin tim, shumë e shumë optimizëm, si mjek e ardhshme,
sepse kur besoj që kur gjërat zgjidhen me dëshirë, kurioziteti dhe kurishtja nuk të lën kur pas. Edhe Sidrit Zela është një tjetër maturant që mori medalje ari për rezultate të larta në 3 vitet e shkollës së mesme. Ai kujton vështirësitë e mësimit në pandemi, ndërsa vlerësimin e quan shpërblim për punën e tij. Viti parë besoj ka qenë më i vështirë sepse ishte edhe periudha e pandemisë dhe ishte ambientimi me një mjedis të ri edhe me njerëz me të rinj. Gjimnazi ka qenë një mjedis shumë suportiv për mua dhe kam pasur gjitha kushtet që të arrija të zhvillohesha sa më mirë dhe që të arrija këtu ku jam sot. Po kujt ja dedikon Sidriti këtë medalje? Familjes sime, edhe gjithashtu tre zyshave të zyshedës, që ka qenë zysha ime parë që në fillore, dhe gjithashtu zysh bonus edhe zyshinesi, që kanë qenë dy zyshat e mia kujdestare. Por mbi të gjitha familjes sime dhe gjithë njerëzit e mi dashur që më kanë. Sidriti tashmë studion inxhinieri softuere, një pasion i hershëm i tij për teknologjinë. Mendoj që dega që kam zgjedhur ka mundësi shumë të mira punësimi në të ardhmen, dhe është një degë që ka shumë të ardhme dhe që gjithashtu mund ka dhe mundësi për të ndihmuar njerëz dhe kjo ishte diçka që do doja të bëj. 162 maturant me rezultatet e shkëlqyera u vlerësuan me medalje ari në një ceremoni të zhvilluar në Kryeministri. 92 prej nxënësve do të jenë pjesë e programit të ekselencës me bursa sa paga minimale, që do të mbështeten financiarisht, por do të kontribuojnë për vendin në profesionet me prioritet ku ka nevojë tregu i punës. Gazetari dhe shkrimtari Bashkim Hoxha ka promovuar librin e tij të fundit tituluar Vito, e cilëson një libër për jetën dhe sjell në realitetin shqiptar. Vito është romani më i ri gazetarit dhe shkrimtarit Bashkim Hoxha. Autori e cilëson një libër për jetën. Dhe unë zgjodha një emër personazhi që në gjuhën latine afrohet me jetën, Vito. Ky është një emër dhe tipik për zonat e bregdetit tona, dhe aty ku zhvillohen edhe ngjarjet e romanit. Për më shumë e kam zgjedhur për simbolikën e jetës, aq më tepër kur si shtatë dhe ju në groteskën që ka romani, ky është një roman për jetën, për personazh kryesor është një vajtojc profesioniste. Ndryshe nga të gjitha romanet e tjera, këtë herë Hoxha ka zgjedhur ta titulloj veprën me emrin e personazhit kryesor të librit, Vito, e cila që janë të vdekurit, por i bën një hon jetës. Ne kam ndjekur atë vajtojc në disa aspekte të shoqërisë tonë, pikërisht atje ku ajo duhet të qajë gjërat që po vdesin. Në librin e tij të fundit, Bashkim Hoxha sjell shumë aspekte nga realiteti të rishtë shqiptar, i kontrasteve të thella që ekzistojnë në zonat e largëta, të marrëdhënieve të shtetit me individin, të marrëdhënieve njerëzore mes banorëve të një komuniteti. Mirë kemi ardhur në fund, më tepër ju ftoj të klikoni në webin ton abc.news.pl, do të keni mundësi të dëgjoni të tjera zhvillime, gjithashtu na ndiqni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Linda Karadaku vjen në orën 16:00, qëndroni me ABC.